Se ki do fam, ki do fam për... Ki do fam për stek paketa. Skudoni nuk den famë, vëlla. Ki do fam për stek paketa, kjo është i marum burg. Kjo është i marum burg. Unë jam i marum, unë jam i marum këtë herë. Unë jam i marum, unë jam i marum, vëlla, nuk prish. A do të të gjenu me video, të me pa është këndra se me video të gjenu në burg ti, a do me pa? Hape videon, ku dush ti? Ku dush? A do me dëgjeru me video po të them dhe njëherë? Po, po, ti i dëgjeru më vëlla, ti unë shkodrani nuk shkon, shkodrani tregaj, tregaj se çfarë ti jap me Çfarë të thonë? Ti e po po të them dhe njëherë, ti a do me dëgjeru me video në burg? I sekond, i sekond, banditin, banditin, banditin se Një minut. E kina ardhë me folë si burra, bisha, mu shane për internet. E, o Klajn. Por sha, Bro, kina maru me ty, kam, e, s'kam punë me ty. Po më, mos, mos më shaj kërkanin në arsye tem, të kam thënë një herë, s'po të them dy herë. Se e di edhe, edhe dhomën e ku je, po s'du më marrë, kena maru bashkë. Po stati, kemi Okej? Unë ti s'ka mos si sura di që të bëj, tu të bësh me fustan ti, sa i gjatë ti ta vesh fustanin ti për kohë, kur ti po s'ka mos si minuta vllai, lutem. Stregoj pak. S'ka mos si sura. A do të ta dhënë si tash, e. Po A pe fillova di, a Unë nuk di si kurva me tre hanxhara, unë nuk di si kurva të bërtit me tre hanxhara në dorë të ulorit si kurv nga atje që bërtite, ti dhe me hanxhar në dorë A fillova ti, ti dhe me hanxhar në dorë, ti dhe me hanxhar, kam prit tre hanxhar, kam thënë nuk hiki unë prej hanxharëve ty dhe prej atine që ke në gat. Një shkurt. Po gati se ma hodhe, mirë hanxhari që ta prita si burra tre hanxhari. E, lëni publicitetet. E, ma keq, e, me za ma keq. Hanxhari, a citin pse e hodhe? A citin pse e hodhe tjere? A citin, për çfarë e hodhe? O, ka, o, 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 E ke bo me pagesë, or ti. Unë po të them dhe njëherë, me pas njerëz, me pru me makinë, me të ndjek unë ti, unë do të vesh i fustanin ti nga koka. Sa i gjatë je, unë po s'ta vesh e fustanin, unë po s'u vrava pra, para te, një me benzin, digjen para te, mos më thofshi Klajdi Kurti. Se, a di si të kap ti une, a di si je ti, ti e bish bjen maskën në kokë, a kupton, ti je si ai miu ngordhur. A s'të më marrë vesh, okej. Ti je si ai miu ngordhur, ti je si ai miu ngordhur. Dhe me thanë, po të gjete e halmacen, a kupton? Kështu burri A të flasim, a, e, o Shkodër, ma le një minut, ta, ta, ta baj llafin e fundit. Vetëm një gjë do të them, bravo, se të të vetëm një gjë do të them, vetëm që se ke burri kuni. Qa, qa do më thonë, thuj, e, thuje, thuje mirë me rëpë Ata thash si burra që nuk hiki, vetëm se të thash si burra, të orë ti hajde gjuj, thash se nuk hiki për hanxharit dhe s'tika, pse lujtë hanxharit? Okej, ti nuk hike, ty halal të bam zoti se nuk hike, si, ti qatë mirë, qatë mirë e ke bone. Po, kaz, a kujton se mund është më shoh familje edhe... Pse s'ika, pse se më gjujtë grusht, po më gjujtë hanxhar kur e pe që unë s'hika. Pse se bëne si burrat, që o Klajt Kurti vetëm se s'ike të më kishe ra në grushta, a kupton mos e mi dhe asa që po më rripshin boshi për vdekje, po të pak të mos e më gjujnë hanxhar vetëm se të thash se nuk hiki nga hanxharet une. Të se bëne shkët gjatë, po, që qështu, ti të thonë live se i të rathu venin, kjanë a venin rathu ma, a kujton se jam të arë dërbosh o shoko? Jo, jo, mu më thanë, a do të prej të sekund, si që thash unë nuk hik gjë gjë, unë të edhe thanë realitet, me thash. E, mos më kanë thënë, a s'ke pas tik me veti ti, thuj se ka që po, vite, edhe tik edhe ka që. Pasha zoti, s'kam pas asnjë gjë, më por zoti dola për grusht, se banditi sa të grusht. Po qa të rënë tokë? Po qa të ka rënë tokë? Telefoni më ka pranja si gjasën ka ra tokë, me vrap zoti, nëse ti më ke kap thik mu, unë tani të fali publikisht ti. Nëse ti më ke kap thik mu, unë të fali publikisht dhe ka shavidën, dhe ka shavidën e kisha harru ke dhoma nga që dola për para kohe, dakor, se thash nuk do vish, dhe ka shavidën e kisha harru te dhoma, që të mor ka shavidën e vogël në vetë. Unë po, soj, soj, Unë po të them në një herë, të kam thënë si burrat, nuk të hiki prej angjaj dhe të prita ati, të thash si burrat, të thanë ata zem, do që me bo për sedër, me rrëdhu zonën nëse të vish me njëri. Dhe unë i thash, jo, i thash, se unë s'kam kërku asnjë ndim, kam bo 15 vjet burg, kush e mjef, si ka kërku ndim askujt. Dakor, pasha Allahun, edhe jashtë nuk i ndim askujt. E, po, po, qa, po qa tjetër që pse atë fol për polici, që, që ata se kenë lajme të ajë, se ty ta baj hallat se s'do më fol, edhe, edhe rëp vetë takoj ta jap dorën, s'ma palla se, se, si të fol për dajt, që atë hallat ta baj. Po, atin spidhucit tjetër që, që ka guki, thuj, mos fol me dajt se i ka bo burgin vet, ja din që a burgi, e nuk ka mirë burgi, se me di që jam të shku në burg, thuj, vi e të marrë me vetin sekundë, Ore, do të Thuj atin, s'kam gja me ty. Kush është ai? Me ty s'kam gja, o Kled, s'kam më gja me ty shok. Ne na kam marru ma beti, unë nuk shaj kur mos s'kam qef me më sha. A ta lajmë që aty patriot? A të kom shajtun, a ke gjutëm shajtun, shajtun ty? Atë të themi E, që më kisha tanë rrugën jam konë të e një o shok. E, pa, okej, ata marrojmë që, ata marrojmë që të më abet. Ata lëmë që aty marrë patriot, se s'kam qa me ty. Sa më rrëf ke lënë sa katër, shok, ke pre krahun treve nuk puno dora më, më ke lënë sa katër, shok. Ma citin s'ma ke prish fytyrën. Vetëm lyp, burri. Vetëm për Bebe. hanxharin që hika më, urtën. Hiqe shkodranin pak më për temi të na di pak bro, shkodran si hajde, të ne ne dy o shkodran. Hajde o bro, hajde se jam me statikun, s'kam punë më O, me ty hiç. o stila, a ka mos i ta hekesh pak e shkodranin më shok. E, një minutë të shko, a shkodër, dy minutë Po ti bro, më sa valla të se foli di shta, për e, famë, am ke kanë po për bro. famë më shok, po di që më ti se nuk ja vlen kë unë po të them ki për O bro, zotin. unë unë s'u do m'ja ditë famën, o bro. Nuk Ora, jam, ai unë do nuk jam famë, ishe famë, se buqet, shok, unë ai unë e kam do bo për famë, buqet, ftyrë. e se- Ai do famë që jes në të në i Okej, stek unë paketa këtu shumë famë, mirë, o, po jo me mua. E, o Kled, o Kled. O Kled, lëm- a- nga mu të lutem, se unë s'kam qef, o bro. Ti, ti, ti e ki ba tanën, o shok, tasit, unë s'kam ma punë me ty. A ti marrojmë s'to ma betë, o shok, po thuj aty në tjerëve për spion, s'ki nevojë. Vje, ndashëm taku, rëp të shtëpi, vje, vje, pi kafe me ty kur dush, pa problem. Në qërë privat, s'ke nevojë me na për internet e TikToka. Okej. Okej, ma, a, jena, jena në rregull, Okej, po kështu. thyja pak ti nëse, gjë pak. Thyja pak ti nëse të Foli unë me thash këta, para se ne foli, si foli unë hanxhari. me këta, me këta, Kur e parë, jo, jo, një Me këtë sekond. mit- Kur e parë Kledi kur ti hanxhari se ti e kishe shit hanxhari. Sa sa ka që sa gja, ai ishte hanxhari kash. E nxorre që atje. Të thash që të kesh hanxhar, unë nuk të hika. Thyja këti në që Ose unë jam di hanxharin o biça qartë e të në bro, leo, le ato, e të folin Nuk privat, hiki nga po ti hanxhar, le të ato nuk bish. pinga. Thjesht në Kajram, vetëm i gjatë do të them. Mu fajm ka met mu, He. po të thajnë mirë ta kam ba, por ta dish se më ke ra kot dhe më ke shajt ti i pari nga familja, unë s'kam shajt kur, kam shajt atane dhe ti më ke shajt për ato dhe S'kam ka sha. ardhë, dhe ke thënë E, prit, e, dhe ka e, hakën unë s'kam besë, sha kanin, ko, e, me ka hakën Unë besë s'kam katër sha herë, kërkon, herë e parë, për herë e kollaj parë që nuk më hakën shaj, besë, o, jo pak ty. mu. Hera e parë që më hakën besë është, është se më the do vi për një orë me vdek familja tek pull. Një, herën e dytë the prit dhe një orë tjetër, prita prapë se do vi tek pull. Dy, herën e tretë ka prem besë banditi se tha me vdek familja, mu shqip familja tha o, prit. o, Klajt, Mu shqip o, familja, Klajt, prit e prit, tha bari këto katër gjana. Mu shqip familja prit, tha prit, maj let fol, përgjithësion, let fol, sa i let vjen fol, ha. vetëm katër dhe katra, e katra ti më erdhe vetë i treti. Mirë që më prevën hanxhar, a kupton? Por më hodhë dhe sprajtin o bir. Jo, Mirë në dorën po këtë ta tani. fali, po fytyrën më shok si do ta fali, a kupton? Mirë dorën po ta fali, po fytyrën si do ta fali. Ej, ky o nis vetëm o bish, ky o nis vetëm derisa fillove ti të fol, e kina rrethu venin, qose vinë shumë vetë, s'kan me la, Jo, s'kan me jo, dal këtu po zgjat, s'qa preti, kina po me shmbesë, vra, po them- kina me myt. Ore zotri, Po, po bro, të të po një vetëm po me të fol, po po, Mos me fole. boj o bish, vetë se kjo nis vetëm, vetë fole ti, vetë hina ka për kaçavitën, kjo nis pa asi sen du, Ore ka, ore u kjo ore ti nis pa zotri. asi sen, ti vetë fole. Tani pjesa e justifikimit është si dush. Unë fola një fjalë, bëra bem Kur'an tash nuk vjen askush tash kanë thënë ta rrëzem zonën se mos vinë tjerë të kishin ardhur Me në keshë vytë të bëtë të telefonata se rrishë të na fut telefonin aty të fut Po, me pra, njerëz. Me unë keshë të thash bëtë asnjë, telefonata unë e bëra ti. bem Tu i Kur'an, thonë nuk edhe e thash asnjë. banditit, tu i thonë edhe banditit, jam të i marrë njerëz tuj, ti i njeh bandit, O, i a i the njeh tash banditit që janë mund njerëz sa të tuj. rrëzoj zonën, Edhe o ti. banditi tha, prit e sekond, banditi tha, në qofë se janë një ata njerëz, ata të krynë punë vë, ata si lajnë me dalë Po, zgjat. unë i thash She, jo, unë a të bëra duhet bem me Kur'an, zgjat? ora unë të bëra bem A Kur'an, duhet se me unë jam zgjat? kredite për Luznaj, orti, unë jam rar, orti zotri. Ti nuk e di sa vje, sa vjeç je ti ama? E, Sa vjeç je? a, bro, ona, Po si e hodhë sprajtën, va kim pretën hanxhar ti hidhe sprajtën, është pa, a di sa turp që është më Jo, vlla. a di sa se kanë ti që ajo, sa kanë që. Kur nuk Po bën, kush s'ka për di burrë, sa ai kanë. gjithën hanxhar, në unë si ke për hanxhar ti hidhe sprajtën, ja pasaj këto për Që ja. bano, o bish. Pa, po që e gjanë më shok? E, A e, po që nëse, e gjanë, e, ai të okej, gjithën hanxhar e, ti hidhe a sprajtën nga mrapa. A O, po sa që e kanë gjanë? kjo, shok, pa të folin mrapa. E, a të folin privat. U s'ke qa për privat, a ka mundësi të ma bishë telefon se kam çdo gjë personale aty. Po, e ki që aty në rrugë, se kena preke, kena thyë, kena lanë që aty, a kam arru që të ma betesh. Që aty e Ku ki e keni në la, rrugë, ma se thy s'marrëm veni se s'kena s'ke, ku e sy. keni, ore, pasha Allah në kam këtë emailet e Po në këtë rrugë, gjanët në a tjetër mundësi. të rrugë, se ki në cep të rrugë, se ki në tjetër. Ku e kanë ti? Përpallë, e ki që aty e ki që e kena thyë në tokë, e kena lanë që aty. Nuk vjedhëm telefona. Po mos e ka marrë kush pra, i Okej? bie. A i a i thym cop cop, s'ma merr mendjen ta vesh ta merr kush ato. Okej? Ka marru. A A jena, a, Okej, a, a, a- ta marrojmë a mu- mirë pashim, Ore mirë pafshim vërti, ti shumë mirë e bane, po thash dhe herë, vetëm për atë që thash. Unë nuk iki prej hanxharit, ti s'do të më kishe gjujt në hanxhar, o shok. Bëte për shatë që Po tash. ti s'ke o të bro, unë thash të bro. Ja, thuaj drejt. Unë se prita se të gjush më në hanxhar, kur të prita se O unë ty të prita si hallat të burra. bëm zoti si ki Unë dalë prita bro. O o o ti, o ti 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 hallat të bëm zoti si ki dalë. S'ta heki, s'ta hek kush ata se e ki. Ki dalë. Nuk jena të të ulë, o bish. Nuk Si jena t'ul të kush. t'ulë, se rëp të shpis ke ba ma shumë se, se kret këta TikTok-u të bish. Rëp si, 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 si hapin gojet e nuk dalin. Ti kishe kërku fal? That's it, but anyway, ngo, patriot, ta marr, për ne hajtë se fla, flasim privat. Ma mirë, okay? Pafshim. Shëndet. Mirë pashim. Po, Në rrafshim. po. Sherët më bish.